Leka Zogu, pretendenti fronit mbretëror, është shuar sot në Tiranë në moshën 72 vjeçare. Ai ndërroi jetë në reanimacionin e neurokirurgjisë, ku ndodhej i shtruar prej disa ditësh pas problemeve me zemrën. Zëdhënësi i familjes mbretërore si dhe vetë ministri Shëndetësisë Petrit Vasili kanë konfirmuar zyrtarisht ndarjen nga jeta e Leka Zogut. Sot me datë 30/9/2011 në orën 8:45 të mëngjesit në repartin e terapisë intensive të klinikës së neurokirurgjisë ka pushuar zemra e naktmandhis tij mbretit Leka I parë. Të premten me 25/9 mbreti Leka I parë pësoj një arrest kardiak dhe përpasoj u intubue deri në rikthimin e punës së zemrës. Mirë po, funksioni mushkrive dhe ishte I pamjaftueshëm për të mbajtur funksionet jetësore. Familja mbretërore shqiptare ngushëllon popullin dhe komin shqiptar për humbjen e sovranit ton legjitim. Ka ndodhur si pasojë e një arresti kardiak përsëritur, mbas tentativave të shumta për ta rikthyer. Këto tentativa kanë rezultuar më së fundi pa sukses dhe përfundimisht në natmandinë e tij është ndarë nga jeta. Rreth orës 11:00 trupi vajeti Leka Zogu të parë u largua nga spitali drejt morgut të Tiranës, ku do të qëndrojë deri ditën e shtunë, ditë kjo e cila do të jetë edhe zi kombëtare. Ndërkohë familja mbretërore ka pritur gjatë gjithë paraditës ngushëllimet e para. I pranishëm në pritje ishte edhe kreu I partisë Lëvizja e Legalitetit e Krem Spahia, I cili ka qëndruar pranë princit Leka gjatë gjithë kohës. Ende nuk është përcaktuar vendi se ku do të kryen omazhet, por sipas zëdhënësit të oborit mbretëror, Ministria e Jashtme ka ngritur një komision të posaçëm për të marrë të gjitha masat e duhura. Familjes I kanë mbritur edhe mesazhet e para me ngushëllimet për humbjen e Leka Zogut të parë, edhe nga familjet të tjera mbretërore në botë.